Ah, më qika jam shka mbone. Boll pota si në ka aty. Nëse kisha gol as për biznes, as për kurgjo. Tash edhe biznesi s'po e skurqysh. Edhe ty të hupa. Ah, rritë, rritë. Çka ka marrë ky djali jem? Kuku për mu u bo po fol vetë me veti. O mjera, unë e mjera, s'mirët, me drejtu këtë oborr, këtë ven. E ma za ma keq për mu po menon se nona gjithë ka mu kone fort me ja kry punt. Jo bre bir menzi po rri n'kom të mija, ma za ma keq rrite fëmijën sot. E, për neve kuku. E, more djalë, more djalë. Gjithë nona me t'i kry punt. Shka je tu bo me nonën? A po doket vetja i vogël, a? Hec more bir, miru pak edhe me shpi. Pe sheh bre nona që një kom dhe. Që s'jom tu mujtë me nejt. Lum nona mare bre duhet me t'ardhë dhe prej katunit. Shka je tu bo bre nonë? Shka je tu... Qysh bre nonë, shka jom tu bo? Me vetë me veti po flet. Ki diçka, ki... Po kallzo mue. E do nejt, kam do mërzit mijat. Le më të mesim shto, do gale ma shumë tash. Psa të kanë me dertet e krejt botës tyja, për mi krya, mërzit e tua. Oj non, a do me t'i kallzu? Po ti boll ngushtu në je. E tash me t'i kallzu është mërzit të mija, ngushtohesh hala ma shumë. Jo, djali jem, unë jam tu të pa. Po duhet të njeri edhe për shpi, edhe për çarshi. Jo, me nonën kështu nuk shkon, përderisa je bo babë, ke ditë m'u bo babë. Edhe shpijen duhet me majtë. Ane, nonën, hajt që për Jo, jo, djali jem. Qështu nuk shkon. Më falë, djalë, se të bërtita në herë dhe po prekna. Jo, be nonë, mos tani. Të niva tu folë për qikën. Kallzom, shka u bo me qikën? A ka shku najkun? A ku o met? Lum nona kallzom. Oj nona me të kallzoj bre. Ti din që s'po më shet kush prej teje. Po veç kom dosh me të mërzit. Djali jem, unë diçka të niva ty për qikën tu folë. Non. Që sa s'u ardhë ajo në shpi, o bir. O bir kallzom. Po, bre, non. Se kur nuk fol ti me mu, Me kon o djali jem ki me fol. Ane, nona, po të kallzoj. Edhe te e din Rita që sa ditë është në të shpia, s'është ardhë, hiç. Po. E që tash një ditë, më dërgoi një mesazh. Edhe më tregoi. Nona Rita ke shku në Gjermani. A? Qysh ka shku, te ka shku, nuk e di. Veç më çoi një mesazh tha babë jam mirë, po nuk jam Kosovë. E shike nona, diçka s'o puna mirë. Jo nona, shumë mirë e shike. Po nuk dojsha me fol nona, me të ngushtu edhe ma tepër. Jo, jo djali jem, se të kom dritën e syve. Nuk po di nona më shka me të thonë, o bir. Qika me na e dalë, dursh. Për qëto nënë s'kom dosh me të kallzu. Se e kom di që mërzitesh ma shumë. Po kallzom, o bir, a u grabit najkun. A ku o met? Jo, qika ka shku me studiu atje. Po, edhe këtu më kalon keq. Tash edhe biznesi, s'është tu më shku ku me ditë sa mirë. Mirë be djali jem, fol bre me nonën, kallzom bre krejt me nonën ulu rafsh, fol me këtë nonë tone që të kom rrit, o bir. Kur nuk flet ti me mu, me kon ki me fol. Shka ki djalë, mos maj mshef prej nonës. Nuk o kollaj me më thonë nonë. E mor bije, u bo mirë se e pamë atë djalin e e murëm. A thu kush e kish bo në atë gjendje ma za ma keq? Valla mirë bre bo banëm, se vallaj kur e nita asi zona shumë u trishtova. Valla mor djali jem e dëgjove ti, se pse kisha dëgju unë, isha anë anejna, sa për që e kisha ni. Po, Qështu është kur të kap pleqnia? Jo bre bab, nuk je i vjetër me të lënë vesht, edhe valla bo kurrë s'kam qef me t'i ni këto fjalë. E, mor djali jem, kur të kap pleqnia, qështu e ka? Nuk të vet ajo, unë ty të kuptoj. Pleqnia është kur vjen njoni, shkon tjetri, Qështu është puna e dynjasë, o djali jem. Po, ba, veç, nënën s'e kam, a ti me m'lanë vallajn vetë s'muj. Edhe për djali jem, se pa të martu baba tyje nuk të le vetë. Të martoj, pastaj shofim me bojnë. Ku bre sha ish konë qajo farë qika? Për marak bre, kush s'e kish pas? Besa më shkoi menja për fisin, edhe ajo e kish një punë për marak të zotit. E kish pështu kitë qyqanin tonë. Kësaj punës, ke veç tanë ditën tu nejt, s'din shka me bon, veç më thirri, Dikush më shkrujti një shok, dola, se shka kam zin dallavere, ty be nuk e di. Besa me vet Libadin, mas penje, aja me njëherë i bjen fije. Ban vaki edhe me to bon shuqe. E me mujtë me i ra n'fije, e me t'ja qitë fisi dyqysh, e me ta feju, e me ta martu me to, o vallahi, bilahi, Në selamet del ai djalë. Po i tybe ma të mira i së në gjanë. Me kap llaf njëherë me Libaden. Shka po thet? E mor bir, çka më dhem ndaj djali? Cilin babë qato që e kishin rreja? Jo bre djali jem, atë farë fisin, atë t'voglin. Ai i ngrati mendon që e ka nanë e babë ata që e kanë rrit, a në fakt nuk e din që nuk i ka nanë dhe babë ata që e kanë rrit. Po, babë, a s'e sheh çfarë fjalë t'i çojke ty, vallajn, pi atëherë sot po më kujtohet, e vallajn shumë inati po më vjen. O djali jem, ti do sene nuk i kupton, se me ditë punën e tij edhe ty të vjen keq. Ai, babë, mos e ngushto veten, sa pja bon njerëzve gajlen, mu as po më kqyr bile. Jo, bre djali jem, po mirë është me bo mirë. E me qika jem, e qika jem. E ndreqe nonë që tonë, e heki që të prej u dhe... Ndreqe me biti ndreqe, ai baba yt që sa u dal prej shpije, e mos me dit njeri që ka shpije, m'u kthy najherë shpi t'vet, me dit që ka lon gruën e fëmijën te shpija, a ka nevojë naj sen me nimu, një hall a, një dert a, hiq, del, zhduket. Hajt bre nanë se i ka punë të vetaj. E na puna kujna jena e bija, se na puna tina, e? Shujse. Erdha? Po ti. Libade? A erdha njeri, e? Erdha, valla. Çka jeni tu bo ju këtu? Sen, moti mirë dudëm. Do të prit ty, bilem. Pse mu? Po që sa je dalë ma njeri prej shpijës, a dish m'u kthy najherë, a ki shpi? Ka dalë bre nanë, baba u lodhe. Ju, që ka jem, o ti e di renin, po kja nana jute me njëherë i gjem me fjalë të mdhaja. A hiç kërkush s'ke? As u konë kërkush, as ka lyp kërkush, as u interesu kërkush për tyje. Kur ti s'i interesohesh për njerëz të shpijës tënde, kush ta murr menja që interesohet për ty të ne? Ka dalë bre nanë se i ka pas punë të veta, o kam për punë të veta. Shi ti shi, që shi del në krah babës të vetë që tash, ma ja onën ti. Jo s'pja moj. Besa mirë e ka qika, po i qashtu anë, se sa të ma majtë anën, po veç për fol një diçka që është. Qysh Martini veç me fol diçka, a me thënë shkoj te shpia, a ka nevoja e grue që sa unë të përmen moti mirë, me qitë një fline e ditë kur të na ipet mundësia, t'ja boj naj krone, t'ja të boj naj drua, naj sena, hiq ti. Kej drun t'i kim që t'jem mas shpijes, i ki të palune veç mi qitë, po jem mësu ti krejt edhe zjarmi me takall. Po a din qysh, hajde, hajde që më hi mrena qika jem. Ka thënë po hip ja qes kaj kafe. Qite çika jeme, se erdhë ky baba ju diti me gjithë shpijën. Hajt, hajt çika jeme. Hajt, ama dorën nonës. Po që dush një bode merre që të karrikë, se unë e moj çikën. Jo, ti. Krejt punë për të kryu që tonë së peqojsh. Hajde, hajde. Ato kila që mi pot kjo. Hajde, hajde. Po mund me, ti çika jeme. Po ta marrë karrikën, që tu ko me ta lonë. Ta peti dalish, lypish me ta pronë të në që Hajde, ka dal dale. Qyre, fatushin, qyre. Ka dalë fot, ka dalë. Ku je tu shku se moti s'të kam pa? Kam hallet e mia. Çfarë halle ki ku je tu shku? Hallet e mia i kam, s'ki nevojë më prek. Ani dhe mirë ka dalë, një të qoje mos më nxej. Veç du me thonë diçka djalë i mirë. Hajde. Qështu ma mos më del. Pse kishe? Unë i kam hallet e mia, shumë kam halle. Kështu që qështu mos më del ma, se tjera punë ta na do të. O kry po, qysh thush ti? Ciao. Hajde mirë. Dalune kur du edhe ka du, oj fatush. U, çfarë s'nasibeti. E me libate, deshta me të kallzu diçka. Deshta me të kallzu për një çikë. Për rrushën e sënë? Pa jo, bre, pa është zotit, nuk e ba me atë rrushë, pa është një zët të lësëm. Kur po ma përmen ato, po leq për rrushë. A t'jo që s'ka i kafe, unë nëse... Vallaj, ha? Qa po ta merr menja? A ka i së, ka që po dali diçka? Se jo be kafe be bise. Hajt, hajt që të ka një sëk, hajt. Edhe thënë? Isha tu ardhë qështu të poshtë rrugës, edhe hec, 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 kur tap një çikë, me flokë të bardha. Po kush s'e kish? Bob, ti ke nejt me atë çikën, a? A harrove që e ki nonën në shpi, a? Jo, bre, çika jem, nuk është s'pe di meselën për shka puna, po qyre ti, pa xhelozo, nuk është ashtu qysh po menon ti. Vallaj, Libade me thonë drejtën nuk më pëlqej ajo çikë. Allah hile. Pasha zotin po? Ti edhe me qikat huja po del po rrina? Po ka dalë, Libade mos xhelozo, se nuk është puna qashtu qysh po menon ti edhe Melisa. E ku e pe ata u bo? E po është për rrugës tu ardhë. Besa më qika jem. Ish me punë. Ish ka më bo qefi? Më bo qefi ty. Po po, se kom një të në më nalë, po de, më bo qefi vëllaj, kur ja nisi, shka i shkon Tiranja për kujës. Edhe që të hënës nuk e pritë fitije. Par që ma bone atë që thonë, në pleqni, me nejt me qikat huja, edhe me armë më kallzu mu që si llafe, e? Ka dalë bre pije sokin, ka dalë. Shka ko me nejt? Sot a qika. Hiq pi në ju, shka ko me nejt unë e pi sokin? Oj, Libade, unë gjunë gjë një herë të kallzoj që Shka ki shareni. mu kallzu? Po hajde se sa shpuna që ashtu që shpa menon ti. Unë gjë një herë, gue muhabetin dhe në skejnë, tani fole qëu. Vallaj, bab, nona s'ka faj. Shehe ti, s'ka faj. E kush ka faj këtë? Se ti e, ki fol me atë çikën plus plus ke nejt me ata të kruni. E, po, te kruni, po, në kum nejt. Po, ja nisi më kallzoj, tha jam qështu, me një farë aksioni, një farë... Ti kolla fjallë ma vetë me të po? Po, po, po e su më lëshoj ke mu të ba muhabet. A si ato? Ja, ja, po mu më pëlqej, po mu më pëlqej. Për djalin, Mirë, pas ka shku në mendo. pasha zotin për fisin. Oh, oh, Fisën e na. zeze. Po ku më ka shku menja, e ti s'dish ka të kuftë. O, maj Libade, po, jo rastisht kanë thonë ishalla, nema e nonës nuk gzen, se gruja që ka me nënë për burrin ishalla, gjithi gjen. Allah hile. Po i tash ka me thonë. E bre, hom se fill i e thot në bark në shtë. O, po ne disha, po ti s'po më le me fol. Ti për fisin Allah hilja zotit. Besa që tash ku me Kesh tu nu një herë. habit. U ndash me dit fill kesh të bon. Se me i marrë thot pangat e me shku te vllaznia të mi. Pije pak sukë, se shkon kur dushte, të të bë. E ku më shkoj menja. Valloj, ja nisi po më kallzon. Tana të mirat e zotit i kesh. Që? Tha unë më një unë, tha me, me këqyrë punët. Jo kështu se ta është e merë talash. Po. Punët e hallëve, ju. Aja po hinke çdo shpi. Kush ka nevojë, nej hallë, nej dert, ish me një farë misioni caktun. Aja kish besa dhe rrugën e vetë. Që? Po e pështën fisin, po ky virani s'është i kërkunit, o i fisnike. A ishe mirë, bo? O, kur se kish? I shkon me syza. A, a, a. A bjondina ze shkon? Jo, jo, s'di qysh i tani jo, po me flokë të bardha. Mm -hmm. Aj, zot, po e mirë, syret e ndyja. Sukur që e qikë. S'ka mush meni aty për t'jo. O, vallaj, më kanë që bënd e pranën aja, fisin. A ish bilën si rushja. Fajtë me rrozhe, po, zotin, mas ma presh, ma betin, mas më bë nervoz, se kur pe bëj men, çfarë femne bre ish. Nije, nije, pe nije. Aj, zot, zot, qaj ish për djalin tonë, po ky, pusi nuk ka për ta. A vete ti e, kujna oa, te koa, ka oa. Vallaj, libade, tybe, a jam thaj, ku marrë që shtë, po nështë ishallah se. Jo, ja po i ke shpi, në shpi s'pe kish gajle, bën vaki në i ditë vjetën në shpi tonë, mos u befasë. Shu s'bën vakije. Po, me zgat më apetin ma shumë. Më vike marrë, dhe isha po më shenë i kush, e bën në gazë, thonë që Hamza. Jo veç unë kesh të lujtë në kërë, me një herë Po i mbode ti, po tjerët çka thojnë? Në ngutë është. Që pre bi gutësh, kjo janë një të qëtëmis, e kom nejtë e kroni, jo flokët e bardha, jo e mirë. Po le të kry një herë baba. Të kryn baba e me qika jem. Një herë. Shka thonë, ku të dhemë dhamë, shkon guma. Po dhe po. Sa po më marak se koqe, kohën e fundit po del po hup. Në të sens, pas ka bo, pas ka nejt me to të Jo e mirë, tash, ka din, tash pa, u letova. U letova, po, tash fol sa dush ko me të ngu deri në fund. Vallaj. Kallzana. S'kish me da, po tham, Qika jem që vallaj në ren me bo me qitë nusu. Kja nëna jute që shka qef me rëzu, me e marrë anën tana nuset në dyzen, që shtu kanë qef këtu, e me vesh mirë. Aja s'ki bë nevoj, pa e ishë zoj Aja ish me po e mirë. Për marak të zotit. Syni keq më se po. Po me të thonë drejtën me fol ma shumë vike zërë. Po, po, mirë. A po kupton? Se tha isha ban vaki me nënë të të kyfër. Njeri. Po më thet nej sen, nej sen, ka dojë pi menve, mi thonë nej sen, më vike keq. Po në mosh. Ishallah, oj libade. Ishallah që zoti e që në mosh më shoqnu me qaton edhe hiq më rrushës. Me qaton shoqnu. Sa herë dusha le të vje këtu, le ta bën si shpinë, çka do le të bën? Qaton kur ta ki re, o valloj bre, synin me të. O krejt bre të natë mirë, nështë edhe ish këtë djallin tu në shtë në se këtë së ngërga. Gue bobën. Sa zotin. Shurë ta shoqnu me ta. Po dhe për ty vlen. A more vesh ty që ka emrin, bilëm. Që me ditë kur t'vjen ai herë, me ma thonë emrin se është të të reja, veç kur po hin në oborr. Po valla shpesh ke po zatit. O, po në oborr e bim gjithë ditën punë shpijes. Në oborr. Besa Hanë e kish emnin. Han. Kush se kish edhe më pelqej. O më pelqej lije si Han, pa ja ish si dilli bre. Ja si Pasha zotin. Ishallah bre. Ishallah vjen po zatiti. Tash ti edhe mrena, besa, bëj ma vit me tonë. Ishallah djali zatit me. Hajt ishallah më në fund për atë të dhe këfisi. Mari, qka më dul qaj njeri me bo me dit era. Koko për ta. Une e kisha hallin tem të vllavit me shku me lyp. E me gjetë më sana i kun. Aj më dul si... Pa kurgjo heq, trap, trap, si koflaktushit, tranaj. A unë të lyp vllavin tem. Kjo u boll keq që shdo ta. Ti mirë e ki, po bashkë jena konë studime, u bo mirë shumë që të posh, që, që një kohë s'të kom po. Vallajën qështu edhe une me studime, i kryta, s'ashtë me punë. Po ti, a je martua, qa ke boa, qa ko najsen të reja? Vallaj, studimet i krytun bashkë, qysh e dish, pa punë, qëtu poshtë e nelt të suret lovë. Po shako të trepi ti? Heq edhe ka unë qështu vëllajën kurgjo, martes jo, fejes jo, s'po kam vakt me, me u marrë me vetën mas punëve të njerëzve tjerë. Jo më hi me një organizat, edhe ma shumë po mirrna me problemet edhe me hallet e njerëzve se sa me të mijat. Pas ka kop vala punës? Qysh jo, s'qa me bo, sikur krejt. A, një mirë shumë, mirë shumë. Ka te najsen? Heq. Vallaj, qysh tash, hiq kurgjo, besa dhe shumica kanë ecë jashtë, e shtynë trive, s'po ju besohet fort hiq. E vërtet. Po, qa me bon qështu, si po, krejt. A një nita unë se kam me shku edhe qatje, i kam 100.000 punë tjera, kisha pas qef me taku, me pi naj kafe naj dit, po, edhe kishum bo muhabet, shumë mu bo qefi që të pash, a bani numër telefonit, ose merre temin nëse qysh dush. Qysh dush ti? Qa, që kështë numri jam? Që e mirë. Mirë është. Ani brohon, shimi, unë vje shumë mirë që të posh. Edhe mu shumë u bo qefi, vëlla, edhe hiç pas ke ndryshu më re, sa mirë për ma vete. Jo, mërë. Hajde me tira, tëng. Tëng. More burrë, shka pat fata, Që mor torr përpjetë, kur u takum te kroni, më lëshoi koxha do fjalë të forta. E tash, kishe unë s'po të njoh qik hamamit. Heku do zoti mas mirak pije që ti vllavit vetë. Po nejse, ajo kthehet apet këne ka kroni. Qikne jam, Fato! Shka u bo më shtë me mu? E, mër zot, shka u bo më shtë? Marova, kush kenë qëta djemë që u më rrejtën se Me thonë që i kom bo naj sen, unë e gjithë mirë i baj gjinve, e mu ma kthy qështu, as vetë nuk pe di kush më ka pru këtë gjendje. Marova be. Krejt mo. Kush ka mujt be, më më qitë prizë mue, as mene nuk o të ma marrë. Nuk di vesh kryt, trupi, marova. Po e gjaj, unë e gjaj. O Inxhe. O bi. A je mirë? Mirë me Inxhen, mirë. A je shnosh? Mirë. Ti qysh je me Inxhen? Mirë, mirë. A je mirë? Krejt shnosh. E shka dule me Inxhen këtë anë? Unë jam një katun ma anej, po ju marrë te tezja këtu me nejtë co pak pa qef. O, sa mirë me Inxhen. E ti shka ki dalë këtu? O, mo Inxhe, kom dalë mi këqyrë do nipa të mi, kanë dalë moti, e s'janë kthy hala. Ani se nashta nuk janë qaq të vogël sa mos me ditë mu kthy. Jo, Inxhe, t'vegjël nuk janë, po janë vetë, e kanë një motër, edhe ajo ka dalë jashtë, diku s'di ku ka shku. Babën e kanë, po edhe ai tu punu. E po duhet vetë m'u kujdes për ta. Po masi e paskan babën mirë, po nanën ku e kanë? Oh, moj bi, oh. Nanë s'kanë. S'kanë nanë, oj bi. Po më vika keq bon. Një motër e kanë. Ku, çfarë bukuroshe na qenka. S'paska faj baba jem. Që ka Përshëndetje, Zotni. Përshëndetje edhe për ty. Si je? A je mirë? Mirë, faleminderit. Hana. Çfarë bukuroshe, koke. Si jeni zotri, a jeni mirë? Mirë, mirë, po... Për ate jam shumë i vogël, me më thonë zotni, se fjala zotni o kogja, kogja e madhe. Jo, unë e tham këta prej respektit. Cila frymë të pruni kneti, oj pehri. Uh, unë jam me një organizatë edhe jena këto për me i ndëgju hallet e njerëzve. Uh, jena me mision. Ti personalisht zotni a ki naj par hall? Vallaj, ty me të kallzu drejtën, unë halla bash hiq, nuk kam asnjë hiq. Jo, më keqkuptove, jo halla, po halle, probleme, derte, sikur krejt njerëzit që kemi. E, Probleme, derte tash ki fol mirë. Kam probleme, po nuk o që ja vnoj menën shumë, po problemi si problem don zgjidhje. E zgjidhjen e bojnë njerëzit. Sakt, sakt, shumë me vend ke thonë. Ka këqyre, këqyre. Ky djali që më delke, e menojke që unë jam budallicë e kam kohë për ta. Eh, ti të sodit s'i besohet djemve, Era ma livdojke, po gjithkushi e livdon vllavin e vet. E, more ti, more ti, hajt, hajt. Po kështu me specifiku ndonjë hall tondin, ndonjë problem ose... Me të kallzu drejtën ty, unë e kam zemrën e thyne. Aha. Kjo është diçka problem krejt tjetër. S'mujna me qujtë problem, është çështje delikate. Po bash që delikate problemi ma i madh që ky, se dashnia nuk o patligjan. O spec pa pranë që të kollë të qikë. Vjen keq, po për qëto s'besoj që unë muj me të ndihmu. Kështu që me kalimin e kohës besoj se çdo plagë shërohet në jetë. Një çështje delikate. Kush ke ti? Fal. Unë jam Hana. Hana. Po. Më vjen mirë që të pash, më vjen mirë që u njoftum, shpresoj që edhe problemi me zemrën tënde zgjidhet sa më shpejt. Ditën e mirë, e kalofsh sa më bukur. Si honë të koka. Faleminderit, edhe ti ça i paske fjalët e mëdha more zotni. I kam, i kam. Bukuri e rrallë natyrore. Zemrën ma shnoshi shti, rrush. Hajde, fis, hajde. Du me të vet nona diçka. Mos m'u idhno. Jo, e më A je e fejune? A e martune? As nuk jam e fejune, as nuk jam e martume, Inxhe. Sot s'pi zihet besë kërkojna. Uh, moj bishka koke e mirë, si yjet e hanës. Uh, bi ma knaqe zemrën. Pse moj Inxhe? Moj bi, e kom një djalë, ku bi shka o i mirë, shka o punëtor. me tana të mirat. O, u myti shkreti tu punu me na majt ta robt e shpis. Ani mirë që koka djali mirë, Inxhe, po si unë, si aj, në hajër, ishalla. Ishalla, zotin kismet të hajrit, po si ti si aj, tu begenis, tu zgjell. Hajt bi mshilni sytë e merrne një, Se bohet mirë pasha Inxhen. Ishalla, Inxhe, se unë s'kam shumë kohë, e veç u nala me të përshëndet. E me të mira u pofshim. Ani me Inxhen. Ishalla zatet e mia pete veç për të mirë me Inxhen. Hajde ditën e mirë. Ishalla në pak e kemi më resot. Shka e mërë këtu krisma, o Dion? Ku je mër? O Dion! Mos ban bra i gore, dil ku je? O Dion!